Online nuk më ka pëlqy shumë sepse në televizion unë i kom shiqu dhe nuk më kam pëlqy shumë. Mirë kanë shpjegu, por si në klasë nuk më ka pëlqy shumë. Po, është shtatori fëmijëve sepse është muaji i mësimeve. E presim këtë ditë me çanta e fletore në dorë. Ne duam ta mësojmë edhe abetarën tonë. Krej fëmijët e botës do të më shku klasën e parë. Ma në pak të mu. Me të ndimus? Po. Me bu filat e qanit, që tu, dhe qoni që tu. Dhe që poje dhe i tic. Po mi, që të që tu. Shkolla është shumë e rëndësishme. Ne në shkollë arsimohemi dhe edukohemi. Dhe prandaj të gjithë fëmijët në botë duhet të shkojnë në shkollë.